Duaj letrën e magjisë aksion, mrekullin. Kjo letër e mbron për bindë shimtim nga shkatrimi dhe pakson dëmtimin që do të merja unë. Do të duhet më shumë se një mrekulli për të shpëtuar. Mbreti imi dytë. E po të pak të nduke që një përbindës lavjerës nuk përfondon direkt në vareza. Tani që po e mendoj, tregoj ti ka përfunduar në pak oshtes. E njëta që do të ndodhje dhe me maçokun e ti. Por nuk ka rëndësi, mbreti i mbarimit të botës, godit luanin e mpret! Më duhet një tjetër letër aksioni. Po humbet gjithmonë në më shumë pikete. O, Juja! Përgjigju një pyetje. Ku i ke mësuar thëritjet lavjerës e Deklan? Më vjen keq, por këto nuk janë fare punët e tua. Jam krenare për ty, Deklan. Tani që ke marrë teknikën e thëritjes lavjerëse, Jusho nuk ka mas një shpres. Një fitore mbi të gjitha. Sa po të marrë teknikën e thëritjes lavjerëse në Leo, unë do të hedh poshtë Jushon për gjithmonë. Si ka arritur të mësoj kaq shumë teknika? Ka diçka që nuk më bind, nuk e di çfarë, por ky Deklani është një tip i çuditshëm. Ë? Po tani si të sillem? Unë kisha vetëm një avantazh dhe ai ma mori atë. Jo, nuk mund të mposhtesh. Po, nuk kam mbaruar akoma. Duhet t'i jap fund këtij dueli. Duhet të përdor kurajon time. Nuk duhet të shqetësohem dhe të mendoj për një strategji që të fitoj sfidën.